Mirë, kalim pak tek zoti Brega, si ndoshta për ta zhvendosur pak bisedën në anën teknike, zoti Brega, si të kësaj godine në tërsi. Në diënin tuaj, pasi duhet të thënë që godina është përfunduar në vitin 1941, në diënin tuaj tashmë, në vitet që jemi tani, a ishte e dëmtuar, a se nevojte një rikonstruksion kjo godinë? A do duhej? Ndërtesat historike, gjithë fondi historik normalisht ka nevojë për mirëmbajtje të vazhdueshme. Do të thonë, besoj se debati është a pikonte apo s'pikonte, a ka lagështi apo s'ka Po, lagështi, Drejtoria e Shërbimeve sepse Qeveritare, themi. në fakt, këtë ankesë i ka paraqitur Ministrisë Kulturës. Ankohet për lagështirën në kompleksin e Pallatit Presidencial. E bëtë në dyshim që do këtë lagështi, gjithë Tirana është me lagështi, sidomos në tesa ka që të vjetra kanë lagështi. Fakti është që shmanget pak kjo debati i të mirës publike. Do më thënë me një teknikalitet të tipit lagështis ose si qishtë material izolues që të shkakton të kancer, në njëherë nuk e shkakton të i teatrit, duhet të them. Merim me gjëra që të reqim vëmendjen. Nga thelbi. Unë dua të flas si arkitekt, si person që njeh ndërtimin dhe si person që njeh qytetin. Dhe qytetin si e mirë publike. Është nga të paktat hapësira që ngelin fondin e të mirës publike. Dhe në gjithmonë parim, sa herë që ka një lloj transferimi të jo të pronësisë, se pronësia nuk mund të transferohet, po e të drejtës së administrimit, shfrytëzimit dhe të gëzimit, nga publiku në një fondacion, një te privati i famshëm. Ndjej, jo vetëm unë, po si komunitet arkitektësh, ndjej një keqardhje për paaftësinë që ka publiku për të menaxhuar asetet e tij. Pra me që pikon, është si të kesh shtëpinë, që të pikon shtëpia, më mirë po e jap dikujt të ma menaxhoj dikush tjetër Po mirë, në se rast se pikon nuk shtëpia. shteti nuk e bën këtë, si bëhet mirëmbajtja? Si bëhet mirëmbajtja E ka për e një detyrë godine të shteti. tillë e cila është një e mirë publike? Gjë. Ka, gjë, është, në radhë parë është fryma. Kemi një mani të ndërtimit mbi ndërtimin. Duke filluar që nga parku. Kishim park, hajde bëjmë një park brenda parkut, një park florash, bëjmë një fusht, bëjmë një pjesë garash. Në vend që gjithë të energji, këto kohë, këto para, ti harxhojmë për të patur dy parqe, i argjojmë për t'i bërë aty. Kishim stadiumin, hajde e prishim, ta bëjmë nga para, ta bëjmë me kulla, ta bëjmë me gjithë të mire, ta bëjmë më të bukur, ta bëjmë më të ri. Dakor, gjitho para, gjitho mund. Mund t'ishte bërë diku tjetër, të kishim dy stadiume. E njëta gjë me teatrin, kishim teatrin shumë i keq, do na shtypi, do na djegi, ta prishim, ta kemi më të ri, ta kemi me kulla, do kishim dy teatre, s'kemi asnjë tani. Dhe është, prandaj kam këtë merak Mirë, Zoti Brega, që si në bashk, vend së që të bashku do doja shkopone. që bisedën ta trajtojmë nga ana teknike, jo me manin. Mania pastaj është tjetër gjë, kështu që prandaj do ju Që lutesha që nga ana teknike, arkitekturore, një objekt me vlera historike, në momentin që shteti nuk po e mirëmban, ose si mundet, si mund ta rindërtoj, le të themi, duke i ruajtur ato vlera që ka. Pra le ta trajtojmë pak bisedën në këtë pjesë, mos të marrim dhe shumë bujë të tjerë, të cilat kanë shkaktuar kaq shumë debate edhe me manin apo me perceptimin në tërsi. Pra një objekt me vlera historike që Një për ta me vlerë historike mirëmbajtur, pra si duhet. ka skemat të tilla të partneriteti publik-privat përdoren edhe në Europë, përdoren edhe në botë. Pra është një lloj tërheqje e publikut që sa rin do të menaxhojë asetet e tija dhe ja kalon privatit. Meraku këtu është që nga të gjitha skemat e mundshme, ka dhe skema që e menaxhon vetë publiku, fillon e bën më të aksesueshëm, e bën të hapur, e bën me bileta më të shtrenjta. Pra skemat e mundshme nuk mungojnë.
Problemi është pse zgjidhet kjo lloj skeme. Pra, nga ana teknike, ka vështirë, nga ana teknike bëhet nëpër botë, edhe kështu që është komplet menaxhim privat. Nga ana shkencore e menaxhimit të kulturës, jemi duke një duke ndërtuar mbi gjithmonë mbi të njëjtat vende dhe dy duke komodifikuar kulturën. Çfarë do të thotë komodifikim? Që bën një material të shitshëm. Që shkruhet diku aty, është ideja të kthyerit në një destinacion ekskluziv. Ekskluziv do të thotë që vjen nga italishtja excludere, pra të përjashtosh. Pra ta kthesh atë vend nga një vend përfaqësues të shtetit, të institucioneve publike në një vend ekskluziv, që është përjashton sa që s'ka mundësi dhe e bën vetëm për ca të tjerë që kanë mundësi. Edhe arkitektët që s'merren vetëm me lagështinë, merren edhe me zhvillimin e qytetit. Pra po krijojmë një qytet që është ekskluziv, që është vetëm për disa, edhe jo për shumë të tjerë. Dhe po i kthejmë arkitektët, qofse duhet të flas vetëm për arkitektët, në persona që dinë vetëm të masin lagështinë ose të gjejnë zgjidhje. Ju mund të flisni si doni, zoti Brega, si thjesht me idenë pra që të përqendrohemi tek kjo godinë. Një godinë pra sikur e tha me mjaft vlera, pra rindërtimi i saj, por duke i ruajtur këto vlera. Nëse mund. Të gjitha këto janë fjalë, do të thënë edhe te stadiumi, se më vjen keq që përmend kështu faktin nga e kaluara, edhe nga stadiumi u ruajtën vlerat, u ruajtën fasada. Kjo ha shumë debat, Po, zona çfarë Zupa, ruhet edhe për çfarë me njëherë. mbaksim. Është puna që po kthejmë, si t'ua shpjegoj. Privati shumë i Zotit bëi qendra tregtare, shumë i Zotit krijoi risi, të krijoi ide të re. Shteti duhet jetë i Zoti që të menaxhoj, të administroj, të mirën publike, ta mundësisht ta bëj sa më të aksesueshme për të gjithë. Ndërkohë, ajo që po ndodh është që kemi një privat që skrijon, por merr gjërat gatshme dhe ato i vën në funksion. Ky është Po çfarë merakuria. roli, për Po shkakun, që çfarë roli mund ka të ruaj shtet, çfarë si do duhet ta luajë rolin shteti këtu në mënyrë që privati të ndjekë ato udhëzime sipas shtetit, pra që edhe të ruajë vlerat. Është duhet rregulluar kjo. Si? hy, duhet të hy në kompetenca njerëzve të tjerë edhe mundohen të rritë ajo pjesa e arkitektit që të merret me të drejtën edhe me të mirën publike. Mirë, zonja Zhupa.